Celle bingo! Giusto milioni! Celle bingo! Zarpa, Zot, Pappar! Forza di giusto milioni! Celle bingo! Tre giusto milioni sot! Ai sikon qfar fati sot, Zarpa, janë pilote për pilote, të gjithë po fitojnë shumë para! Celle bingo! 60 mil lek! Celle bingo! 1 milion! Makina! Bingo! 11 milione 720 e camine. Më regulli.